Pusën tri ka mana. Jem konë mana në muj, dy herë kom hi nëpër burgje. To du me ditë arsyen për shka, po unë kërkej që e kërkune nuk jom. Unë çuna jeton Suhareka, përndryshe kom dalë Samadraq, e kom qu shpijën piktuit, kom dalë Samadraq, fëmijët mi, baba e një me fëmijëve jam. Me qysh i kom rrit, tek e kom rrit, me 100 skomje, me 100 sene, kom përjetu nëpër burgje gati një vjetë. Ne shkojnë nëpër mediat, ne shkojnë policia, ne shkojnë kush don, nëpër mahall, nëpër kojshi. Qysh je? Që e mirë, ju sini. Po kalon? Mirë, alhamdulillah. Me shnet qysh kena? Me shnet pusën ndri. Sa e pusën ndri? Pusën ndri ka mana. Jem konë mana në muj, dy herë kom hi nëpër burgje. To du me ditë arsyen për shka, po unë kërkej që e kërkune nuk jom. Unë çuna jeton Suhareka, përndryshe kom dalë Samadraq, e kom qu shpijën piktuit, kom dalë Samadraq, fëmijët mi, baba e një me fëmijëve jam. Me qysh i kom rrit, tek e kom rrit, me 100 skomje, me 100 sene, kom përjetu nëpër burgje gati një vjetë. Ne shkojnë nëpër mediat, ne shkojnë policia, ne shkojnë kush don, nëpër mahall, nëpër kojshi, ku s'ta qosh mirë me kojshi, ku dush me qut mirë, të rëgom t'ini. Në ta gjenë dikush një arsye, ku s'e qosh mirë me kojshi, ku mundesh me bo qare. Çka ndodhi në burg që të kanë? Në burg më ka ndodhë që është problemi që me këta anëtar familjes, është sot ka një mi me ngjes interes. Në paç me dhonë pare, ki më konë ma i miri. S'pate me dhonë pare, nuk i kur gjo. Sot, fëmija jotë po tonë për pare. Nuk ka zgjidhje kërka. Ka hup dashnia, ka hup respekti, kanë hup tonat gjonat. A ka Zot për neve që kjo që ta sene që po na ndodhin, që po na bëhet, që kjo. A beshosh as shi, as bor, kiamet, tonë e fargjona po ndodhin, therrje, mytje, burgje. Shka o bo kjo punë, nuk e di veç Zoti na ka në dorë, hatri dikujna, e dikujna po na bojnë ramet, që hatri fëmijëve po na mon që ky Zot. Sa ki po sa tërmeta po qohen, sa seni po bohen. Ti i ki 11 fëmijë? Po, 11 fëmijë. Sa është e vështirë mi rrit 11 fëmijë? Pyt në një fëri mosh, mu fëmi rrit së ku unë e që shi rriti që ta fëmi, në vjen me mu është, unë i jep arsye shka don. Si ka mungu kur gjo si mungon? Ja. Po më kanë imu njerëzit, kanë thonë sadaka, do me thonë vitra që shi thuni ju. Po. E ti a ke punu diçka? Unë e kom punu me të thonë, që shtu njerëzit, të më e qiti 5 euro, e qiti 2 euro, e qiti 1 euro, që tash. Po aty sezoni ma shumë darsma me kitë verës. Po, unë e kom 12 muj i pres, një muj a ha, asa a pi. Që? Kështu i ndreqën, i veshën, ko gja... Po, gjithë dali i bashkë, se unë jam muzikant, jam në vend publika, do me thonë, unë një njerëzit, gjenerat 83 jam, kom përjetu çdo gjona, luftën e kom përjetu qëtu, ushtri çlirimtarëve, lavdi i koftë, lavdi, nona kosovare e dhop sabrin edhe garetin. Po do me të pyet që të izolimin, sa ki pas vështirë të burgit, sa ki nejtë burg? Po, në burg thojnë, dëshmoni me se pofsh. Dëshmoni me se pofsh burg. Ma shumë kom nejtë në për mjekësi, se që kom nejtë në burg. A galen e thmive, a galen e vetit, a galen e shpije. Kanë thmija, thmi kanë doru pa hongër pa bi. Se shpija pa domaqin prishet. Izolimin, sa ki pas vështirë? E kom përjetu me trauma. Me trauma, në burgi Dobrovës. Nuk kom pas për oficira kur gjo, as për gardionëve, as kur gjo. Unë kanë këqyrë, Allah i shpërbleftë të tonë. Unë kanë nejtë gati, në për Prishtina, në për Suhareka, krejt unë kanë këqyrë. I falenderoj me selam alikim të krejtëve. Sa tra me nejtë në burg? Po njëherë kom nejtë 7 muje, këta ka një muj ka dy s'pi llogarisi. Nuk pi llogarisi. A i kry krejt burgit? Jo, i kom ato seanca të sene, po këta janë kalukse. Me si kom aratu fëmijën e mi, tash për momenti kom dalë në Samadraq, mes 55 vjetëve, në fshat, kom dalë në Samadraq thirrët. Edhe unë e prapë se prapë e kom bukën teme këtu, se kallaj është me zonë karriken, po zonë është me majtë. Pa që të arsye nuk di. O natë. Përshëndes, inshallah kalu se krejt janë qëto. Inshallah për krejt, i nimon Allahi të gjithëve, edhe kush nuk ka, qysh më ka mundësu Allahi mua, ja mundësoft Allahi atyne kush nuk ka. Shnetet mira. Faleminderit shumë. Kalofsh mirë. Shumë faleminderit, respekte. Qofshit me nder.